Jemi rikthyer në Breaking, jam në studio me avokatin Romeo Kara, me analistin Arben Meqe, si dhe me avokatin Besart Logu në një lidhje direkte. Do të kalojmë tek ajo që lajmërova pak më parë, tek lajmi i dieshëm. Gjykata e apelit, pra apeli i GJKK, vendosi masën arrest shtëpie për Jamar Bërmalltezin. Dhe pyetja ime është, a ka standard të dyfisht në gjykimin e Malltezit krahasuar me raste të tjera të ngjashme brenda mazhorancës? Patjetër, sidomos po i vërtetës, unë e kam biseduar me kolegët e mi, që i kam zyrë, i kam thënë, ka kjo gjykatë pres çdo lloj veprimi. Pra, kisha një bindje në pamundësi për të ndihmuar Berishën, besoj, ka bërë lëshimin tek dhëndri i tij. Se raste të tjera për çështje shumë të rëndësishme është treguar e ashpër. Unë këtë e kam pasë para gjykim dhe gjykimi kohësisht. Kam pasë një çështje me këtë gjykatë. Një nga gjyqtarët më e mërzinj, i cili mbylli brenda një jave edhe çështjen e lobimit të PD-s, lobimit rus, po edhe çështjen e privatizimit të Osos Shërt nga Çezi, që nuk guxon asnjëherë Berisha ta përmendi dhe të kundër argumentoi për atë që unë kam thënë, i mbylli para 3-4 vitesh i njëti gjykatë brenda jave dhe këtë person unë në vazhdimësi të rrugës ime e kalzova në SPAK. Nga SPAK-u në qëtë seancën e parë, zonja në fjalë ishte predispozuar të mbyllte pa tjetër çështjen. Pra, atë gjykatë që ishte afër Berishën. Dhe kam ndier që ky si person nuk ka integritetin për të marrë me çështje të tilla. Dhe ajo që shton dyshimin më tepër është që ka dalë një fakt dhe në media ku e ngre shumë të fort konfliktin e interesit në cilin ajo ka vepruar. Dhe mendoj që SPAK-u mund ta kundërshtoj këtë, duke bërë një rekurs në gjykatë lartë, edhe ta rivendosi gjendjen e arrestit. Në fund fundit, ne kemi një presion të madh politik të Berishës në parlament për të çështje, për ta thyrë sistemin e drejtësisë, pra nuk gjetëm në sistemin e drejtësisë një lloj uniteti, solidariteti siç duhet, se nuk e bëri nga ana profesionale. Unë nuk e di për çfarë arsye ka bërë, por nuk specifikohet. Se nuk i kemi qelit vetëm për Faki Fugarin. Fund fundi këta janë koka e krimit real në Shqipëri, të 30 viteve. Ashtu. Me titull profesor doktor, mund t'i thuash fushën, po tani e meritojnë profesor doktor maskaralliqesh apo krimi. Pavarësisht që do presim dhe dënimin real. Ta kanë rënuar jetën e shqiptarëve, e kanë zhbër Shqipërinë, i kanë shpërfytyruar shqiptarët dhe për të kanë marrë realisht titullin profesor doktor. Edhe meritojnë atë titull. Dhe qelit nuk janë, e të të mbaroj të fjalin, qelit nuk janë vetëm për njerëzit e thjesht dhe njerëzit pa përkraje. Tani ka ardhë koha që ta tapi në sapë. Nëse do të vazhdojmë kështu, atëre kemi probleme të rënda, pavarësisht që ne do vazhdojmë, nuk do ndalemi, dhe vetingu nuk e ka bërë si duhet punë e ti, në ka futur ujë, dhe njerëz që nuk kanë integritetin e tur, janë atë ku janë. Ne nuk po i themi mos e luftoni drejtësinë, ne themi përballemi me drejtësinë. Por s'po themi shtohe më tepër sa ka kërkuar SPAK-u. Po jo po e ul, për çfarë po e ul? Për çfarë arsye? Në kohë që kemi këtë presion, shtohet presioni i këtij tani kaun tjetër dhe kthehen në referenca politike. Unë i dhash një mësim këtij apo atij. Ti shko djalë i dashur, justifiko ato miliona euro që i ke marrë me 200 metra katror apo 500 metra katror. Dhe ne si shqiptar të bindemi që ti je apo si je i pafajshëm. Se nga i hiqi i bëri pasur, duke qenë një kohësisht dhëndri këtij kryeministri që pas ka punuar tërë ditën, tërë natën me gjitha levat e tij për të realizuar premtimet e tua nëpër kontratat e sipërmarrjes private tuaja. Ja ky është thelbi. Do ti më çe? Do. Pyetje. Le të themi ndryshimi i masës së sigurisë është juridik apo politik, si e cilësoni? Nga apeli i GJKK-s. Unë jam prirur të besoj gjithmonë sistemin dhe të gjithë protokollin që duhet të ekzekutoj sistemi. Çka do të thotë? Çdo vendimarrje e gabuar në një shkallë penalizohet, apelohet në një shkallë tjetër. Vendimi i marrë nga ana e gjyqtares është fakt që përbën një precedent të pazakont ku kërkesat e SPAK-ut janë lehtësuar. Kur kërkesa e SPAK-ut edhe në këtë proces ka qenë ajo mas sigurie që ishte marrë në shkallën e parë,
Gjyqtarja ka lehtësuar. Natyrisht nuk mund ta vënë diskutim sepse nuk di arsyet ligjore pse është bërë gjë e tillë, por di një gjë tjetër, që spaku ka të drejtë ta apeloj çështjen në gjykatën e lartë. Ajo që mua më intrigon më tepër në këtë çështje është një provë që ka dalë tashmë në media e cila implikon atë si gjyqtare dhe njëkohësisht godet seriozisht interesat edhe të jamarbrit për të cilin unë nuk jam i prirur për të thënë që duhet të qëndroj më të mas sigurie në burg, nuk jam i prirur për gjë të tillë, për shumë arsye. Që ai të qëndroj në burg, më mas sigurie në burg, duhet plosoj disa kushte, arratiset, shkatron prova, e të ndoshta, janë të gjithë këto faktorë të cilët nga avokati mbrojtës janë argumentuar dhe plotëson kushtet për të dalë jashtë. Ndoshta vendimi gjykatës i gjyqtarës është i drejtë, por çfarë implikon gjyqtarën? Fakti që ai nuk ka deklaruar që ka një konflikt interesi në shqyrtim me kësaj çështje. Sepse nëse kjo gjyqtare ka bler një pasuri tek personi që e ka në gjykim, automatikisht sipas legjislacionit shqiptar jemi në kushtet e konfliktit të interesave dhe atë të drejti që mund të gëzon të jamarbri, që mund të gëzoj, unë nuk kam drejt të penalizoj, pavarësi që ajo ka lehtësuar, ndoshta ka drejt e ka lehtësuar, ndoshta një gjyqtar tjetër nuk do të penalizohet në këtë rast sepse ka marrë vendimin drejt, ndoshta nuk kam drejt them të analizojnë gjë të tillë. Jam i mirëbesuar ndaj sistemit vet, duke patur parasysh shkallët e apelimit. Por fakti që ajo si gjyqtare ka qenë në konflikt, i jep të drejtë me njerëz pakut që rekursi që do të bëjë gjykatën e lartë, që do ta bëjë pa kushte, do ta bëjë sepse ka sensibilitet, shife, ne po e diskutojmë. Ka sensibilitet publik dhe gjitha mediat po e debatojnë një gjë të tillë, i cënon dhe atë të drejtë, dhe atë të drejtë që realisht e ka patur marrë. Dhe vetëm ky fakt e rrezon komplet vendimin e kësaj gjyqtare sepse e kthen brapa dhe e kalon në një gjykim nga një gjyqtare, nga një trup gjykues tjetër. Të kaloj te Besi pastaj. Ja, një sekondë, një fjalë. Ne kemi sot sa fet gjithsin burg. Për mendimin tim, domthonë, u mendoj që është pasoi një intrigë, po është në arrest me burg për një çështje që s'ka lidhje fare, që mund të digje një gjendje të lirë. S'kishte asgjë aty për ta mbajtur në arrest me burg, thjesht është një pushtetar, ka ndjeshmëri publike, edhe ai sot është në arrest me burg. Zotëria tani, siç pas akuzës së pakut, ka përlarë gjysmën e Tiranës atje, edhe del ai. Për këta që janë në super luks, është ndaluar burgu për ta, arrest me burg. Ta janë barabartë me ne, edhe me Safetin. Ja këtu po themi një ditë rast. Ai është pjesë e politikës, lokale atje, s'kemi folur, s'kemi debatuar, kemi thënë e ka bërë mirë spaku, e ka qohë arrest me burg. Po këtë tjetëri, që fu fare, a ishë me një intrigë atje dhe një ngjarje krejt ordinere edhe pa pasoja ekonomike si që kemi ne këtu, në të rast. Besi, një koment, lutem. Sa i përket pjesës së standardeve, nuk mund të them, sepse në të drejtën penale është një parimi përgjithshëm ku nuk lejohet analogjia, se futet aspekti subjektiv si element i veprës penale, pra nuk mund të marrim dot referenca të tjera që ta vëmë përballë këtij vendimi. Ose jemi të lloj vendim Obesa, jemi jemi në opinion publik, jo ke vendimi. Ke vendimi, dakord, jam unë atje, nuk ka analogji. Si jemi fuqi civile. Në aspekt juridiko-penal nuk lejohet analogjia, e për sa kohë nuk ashtu i bi që ne po bëjmë një gjyq popullor. Përveç saj, zonja gjyqtare teorikisht pra ha interpretim dhe kjo pjesa e konfliktit të interesit, por duke qenë se është një çështje që ka një sensacion në opinionin publik, vetë ajo do duhej të dorëhiqej nga gjykimi kësaj çështje. Janë konkretisht në enet 15, 16 dhe 17 kodit procedurës penale, por ka diçka, pse ha interpretim? Sepse nuk është në rastet se ka një parashikim aty që vetë gjyqtari apo bashkëshorti apo familjar ti janë në pozitat e kreditorit dhe debitorit. Është vërtet që ka blerë një apartament pra në këti kompleksi, po nuk është se ka blerë në momentin kur pra nuk e në pozitat e kreditorit dhe debitorit në momentin e gjykimit. Pra është një marrëdhënie juridike civile, ka blerë një apartament dhe kaq.
Por, është shumë rëndësishme, ne do të shohim nëse prokuroria do e shtrojë, pa diskutim që do bëjë ankim prokuroria, sepse është një urdhër i prokurorit përgjithshëm, mos gaboj që në kohën e Ina Ramës, që në rastet kur gjykata jetë më pak se që ka kërkuar prokuroria, automatikisht i bëhet ankim ati vendimi, dhe praktikisht do kemi rekurs në gjykatën e lartë, por është shumë e rëndësishme për të parë, nëse prokuroria do e shtojë si argument çështjet e papajtueshmërisë apo të konfliktit të interesit të gjyqtarës Oldashi në rastin e gjykimit të Jamarit Maltezit, në qoftë se prokuroria nuk do e fusë si arsyetim këtë fakt që doli në media, atëherë praktikisht po shkruhet një farë precedenti që në rastet të tilla se fundja njerëz janë të blejnë apartamentet, nuk është në gjendje të parashikojë që kjo firmë ndërtimi do procedohet nesër apo jo. Por me probleme e thash një ditë. Ja se e mbarova, Romeo. Dakor. Thash në fillim, duke qenë se është një çështje me sensacion të lartë, sepse bëhet fjalë për lider historik dhe paprekshmërinë e Berishës e njerëzve të tjerë, familjes së tjerë me radhë që i kemi thënë, gjyqtarët do të duhet të tërhiqen pra për të mos lënë hapësira dhe për të mos bërë pis punën e SPAK dhe GJKK-s. Unë nuk jam i prirur të besoj se zonja Oldashi është ndikuar politikisht, ashtu siç nuk jam i prirur të besoj se i gjithë ky proces është politik dhe jo juridiko-penal. Kështu që unë besoj tek puna SPAK dhe GJKK-s. Tani, këto situata, Shqipëria e vogël është, Tirana e vogël është, të gjithë këto komplekse persona që potencialisht nesër subjekte të spagut janë, se nuk i ndërton një ndërtues që ka ndërtu pallate peskaqe, për hir të vërtetës. Kështu që teorikisht, potencialisht, të gjithë ndërtuesit e komplekseve mëdha mund të jenë subjekte të spagut. Tanë që li themë prokurorë gjyqtarë, mos blini apartamentet. Ali, u bot japi një rast ku një gjyqtar, edhe pse nuk e ka kaluar vetingun, Ilir Musafaja, Musafaraj, nuk e kam sakë mbje, po. Preta pedimin. Kam qenun për të përfajsuar një akuz në emër të OSHE-s, edhe i ra shorti këti gjyqtari. Dhe i dha dorëheqjen, pse në departamentin ku punoja, kishte një vajzë halle. Tha, edhe për të lidhje. E lisë mund temi ne, thot Besar dhe një, ka blerë një apartament dhe hajë, përse që të blerë? Të blerë një kështjelë apartament mësë, se shqiptarës për blerë në kur një apartament, asë me dylbi nuk bëjë shofin. Po e ka blerë në 2010. Nuk e di unë, edhe njerë, nuk e di, ore, po e marim asë 2016, po edhe vitin 2016, para e rëson, nuk ka rëndësi, ka pas lidhe kontakti me këtë person dhe me këtë firmë që po gjykohet pikërisht tani. Kjo firmë, edhe e firmë a honë pranë, kushe ka pas atë, edhe e po gjykohet. Edhe e nëse... Kjo në të faktin që ka njoje me këta person. Atere, Fjori, shikohet... Nuk është ka gjithjesht kjo, e pas ka prirë një këtu kaq edhe një këtu aq. Nuk po futem në këtë... Atere, ku është konflikt interesit? Falë, Beno, ku është konflikt interesit? Në kjofëse ne nuk është shirtoj me lupë. Ne jemi djek nga qullit për e frimkosit. Tani, momenti që ne jemi për para kësaj, këtë sistem të mos thyët për para një presjoni, që po djek parlamentin në izotëria atje, për vetën e vetë, familjarët e vetë, se vetën për këtë për e bënë në izotëria atje, pra shofim, ne po temi solidaritet me drejtësin, kjo vjenë si pa dashje, kjo pa e lenjë këtu për bëjtu, që për pazar bënë, ku dhe bënë këta? Dhe se kuptojnë, jo analogji, po nga mjesin darkë analogji dhe analizë sakt, si që shohim ne, edhe po e themi pas i loj shtytje. Thjesht kemi mlefin që kjo patetësia në ka lodhë. Edhe këta njërës në ka lodhë me të loj sjellje. As i loj profesionalizmi s'ka atje. Për qëfar syve u kapë? Që ka me sakt kjo se prokuror të spakot? Më dhe në, vendos kjo. Po jo, jo, kjo të vendosi me parime edhe do vendosi me drejtësimi të gritet. Një komenti fundë, duat të trajtë një qështë të vjetër, po. Po në qështë e SPAK nuk e futë si argument qërësin e papajtueshmërisë. Atërë që duhet... Nëse vijoj mirë se s'ka audio, falë. Atërë, ju lutem në regji audio në studio. Nëse SPAK në rekursin që do ushtroj, nuk e futë si argument papajtueshmërinë, pra konflikt në interesit. Do t'i bim dhe SPAK-ut, pa mëra, ja këtu dhe jemi bashkë. Ti bima mos i bim, qërështje... Ja, pa ne po flasim, qërështje...
Ne nuk jemi Këshilli i Lartë Drejtësisë, ata po flin gjumë. Edhe Këshilli i Lartë Prokurorisë dhe gjumë, Inspektorati i Drejtësisë ja ka futë gjumit me kohë, e s'kan menduar, ne po flasim si opinion. Dhe media këtë detyrë ka me transparencën e vetë të hapi problemet i zgjoj, jo të lërt flen. Ne vetëm një koment se kjo nuk është pozicioni im. Kemi vetëm 5 minuta këtu. E kam shumë shkurtë. Gjithë ky debat që po bëjmë tani në mbi konfliktin e interesave lidhet me tre çështje që janë. Së pari, kemi një gjyqtare që ka ushqilim në vendimarrjet e vet, pra shumë ekstremiste, për çudi këtu është bërë shumë e butë. Dhe ky është fakt. Kemi një gjyqtare e cila po ndryshon trendin historik të qëndrimeve ndaj vendimeve të SPAK-ut. Pra është rasti i parë ku vendimi së kërkesat e SPAK-ut janë zbutur. Kemi një gjyqtare e cila është futur në një vendimarrje që ka sensibilitet i jashtëzakonshëm publik sot. Dhe në këto kushte, fakti që ajo është i lidhur me një blerje e implikon dhe amplifikon situatën dhe automatikisht kjo gjyqtare që ka hapur tashmë këtë lloj debati fal këtij konflikti, duhet që në momentin e parë të jepte dorëheqje nga çështja. Dhe e dyta, për mua, kjo gjyqtare tashmë duhet bëhet edhe objekt i KLG-s. Patjetër, bëhet. KLG-s. Bo, sepse për të puni kemi ato organe. Sepse vetëm këto faktor që unë tregova në këtë moment, që ajo ka çeduar dhe ka prodhuar një lishmëri që del nga lishmëria normale në Shqipëri, dhe me konflikt interesi brenda, bën një persone e cila në fund fundit ka fshehur në gjykim një të vërtetë. E ka fshehur. Unë si ekspert, kur vete në gjykata, betohem përpara, pra në betim, më pyet gjyqtari dhe më thotë, i njeh njerëzit? Jo, them. Dhe ky quhet betim, ndërsa gjithë vendimarrja e gjyqtares është automatikisht në betim. Dhe kjo gjyqtare nuk ka treguar sistemi drejtësisë një të vërtetë që minimalisht ka lidhje dhe i njefta persona se i ka blerë. Ka që ishte mjaftueshme që kjo gjyqtare të futet në procedurat e KLG-s për të gjykuar nëse e ka shkel apo jo ligjin, përsëri është organ tjetër. Por unë them, ka që ishte mjaftueshme që në këtë debat që ne po prodhojmë, dhe nuk është vetëm këtë tavolinë, por shumë tavolina, që kjo gjyqtare ka fshehur një të vërtetë, për mua duhet të jetë objekt i KLG-s tashmë. Atëherë do kalojmë, kemi vetëm pak minuta, 3-4 minuta kohë për të kaluar tek çështja e fundit që dua të diskutoj, për një çështje për të cilën zoti Kara është investuar jashtëzakonisht shumë. Çfarë ka mbetur pa u thënë për dosjen Qes Dia? Unë çfarë kam pas për të thënë, kam thënë dhe besoj publiku e di shumë mirë. Ajo që unë po ritheksoj është që në kundërshtim me deklaratat justifikuese, fëmirore, të papjekura që lëshoi Meta kur doli nga SPAK-u, që kjo çështje ka nisur vitin 2019 me ndikime politike për të kompensuar çështjen e incineratorëve, është një gënjeshtër nga anë e tij, është një falsifikim në fund e krye, pra si kjo pasi është dorëzuar nga unë në 18 tetor 2017, kur ai pak muaj më parë bile shpalëmëruar ditën që ai është zgjedhur president. Me votat unanime të shumicës është zgjedhur president. Kanë qenë vaj e uthull, shkonin shumë mirë në atë kohë të dy palët. Dhe në 18 tetor, do të çojë 17, për mungesë një zarfi kam çuar një ditë më pas, një zarfi të madh që të merrte gati 400 faqe brenda. 18 tetor 2017 është dorëzuar te krimet e rënda. Në nëndor kanë bërë deklarimet në mbështetje të kallëzimit dhe pastaj kur shkrijuar SPAK-u ka vajtur si dosje mbartur në SPAK dhe ka marrë një sigël tjetër, protokoll të tjerë. Pra, këto janë justifikime të pavënd. Tani, çfarë kam betur? Kam betur për mua, nëse ata nuk duan të mbyllin dhe të bëjnë gomarlikun e radhës, si që janë bërë me shumë çështje, kam betur komunikojnë akuzën, edhe Metën të bashkoni me... Unë prisja që Metën të bashkoj me Jamarbrin, dhe jo Jamarbrin të bashkoj me Metën jashtë. Kjo është, të bashkohet me shokët e partisë ti, dhe po e pretë thonë Lefteri me këngën, o mirë se na erdhe. Po? Më thë, nga gjithë debati... Nga gjithë debati që ne bëm... Do e marrë dhe komentin e Besit, po? Nga gjithë debati që bëm deri tani, në qendër vëmendjes kemi SPAK-un. Në këtë periudhë 6 mujore, o 8 mujore sa u bë, sa vajti 8 muaj, ne kemi debatuar për SPAK-un dhe kemi qenë gjithë në sinkron në një mendim përbashkët. Është përdhuar në Shqipëri një strukturë e pavarur e cila do bëjë revolucion në Shqipëri. Kjo strukturë e pavarur
ka bërë që partnerët tanë ndërkombëtar të gjejnë në Shqipëri një partner të besueshëm me të cilin tashmë po zbardhet ai Skaj. Në fakt nuk është Skaj, ka shumë gjëra tjera më tej se Skaj. Dhe çështja e Breçanit, pra grupi strukturuar, është produkt i besueshmërisë që tashmë në Shqipëri ka prodhuar SPAK-u, ka prodhuar SPAK-u, ku partnerët kanë filluar bashkëpunimin e SPAK-un duke goditur grupe kriminale të cilat janë të hetuar prej tyre jo tani. Në qovë se të analizosh grupe strukturuar, Breçanit po e themi tashmë, ka mbi 3 vjetë punë atje që janë kapur dhe nga rkesa, mbi 400 kg kokainë. Por, duke munguar partneri në Shqipëri, ato kanë qenë konservuara. Tashmë partneri është prodhuar. Pse e thashin gjithë tilë? Më thash, bë foltore e sa dy më të leket, ishi shumë pare sa dy, duke me patën e dhe. Por, pse e thash gjithë? Me të drejtë, Romeo tha që akuza është paraqitur SPAK. Dhe në DNA-n tonë publike tashmë, është një çështje që jo vetëm është gjykuar, por vazhdon të jetë në proces SPAK. Dhe unë kam besim që ajo e vërtet që Romeo e ka bindje, natyrisht dhe unë e kam pat bindje në momentin kur ka ndodhë ngjarja, ka qenë krimi më i madh shtetëror në ekonomi i bërë në atë kohë. Unë kam dalë në media atërë dhe kam qenë gati-gati në mbështetet gjithë atyre që Romeo arriti dhe i prodhoi si prova të besueshme në sistemin ligjor. Ne kemi patur mediatike, por unë kam besim që kjo çështje nuk do të mbyllet. Nuk do të mbyllet sepse është fakt që është krim shtetëror ekonomik. Është fakt. Do doja një opinion dhe nga Besi përpara se ta mbyllim. Jo, unë nisëm nga pyetja që bëre, çfarë ka mbetur pa u thonë për çes dia? Kam përshtypjen se janë thënë gjitha, tani thjesht ka mbetur pa u bërë. Thjesht duhet në fletarres. Duket çështja e zavruar, duke pas parasysh dhe kallëzimin dhe punën profesionale të Romeos, objektivitetin e hetimit të SPAK, vlerësimin tim, SPAK duhet mbyllë hetimet dhe duhet dalë me komunikim akuze. Është kod vazhdohet më tej, do duhet shohim ish presidenta, ish kryeministra prapa hekur. Po bra, po bra. I vetë ministrit është nuk mjafton më tashmë. Ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndat në breaking. Faleminderit Bes, faleminderit zoti Kara, faleminderit zoti Meçe. Jeni të mirëpritur në breaking. Ne do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.